jemi në Vushtrin, palestrën këtu në komunë në Vushtres, edhe Bujar Muli, një ndryshe si Hulku i Kosovës, ka me provu me thy rekordin botërore dhe me vendos Kosovën librin Guinness për me qu pesha. Kam e provu me qu 1530 kg edhe me thy rekordin botëror për ngritjen e pesha me pjesën e përpar me trupit. E na së ofërë dhe na shta mujna e marim prononcim. Zoti Muli, apë më nëzikë me po sukses? Po, po, normal. A ki besim? Pa i përpas pori, a ki besimin zë, të adhe dhe të vetë. Kështë që kështë me dhe shala, besojmë që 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 kemë dorë zdo herë, besoj që edhe kësa herë me në. Shumë fanë dire, sukseset. Qëtu i kena edhe fast me cement, cilat i bojnë 1530 kg dhe kam i provu me i qu Hulku i Kosovës. Pjesëmarrja e njerëzve është koza e madhe dhe interesimi media po shihet që është koza në numër. Gjithashtu ka pjesëtar policisë që djenë marrë me pjesën e sigurisë. Edhe të ekipit të zotrit Muli, jenë afru edhe familjarë, cili ka përshëndet, para se me provu me thy rekordin edhe me vendos Kosovën në librin Guinness. Sa shëna me pritë edhe momentin, pasi që është momenti finali përgatitje, kur edhe ka më botë testimi, gjithë shka është në kamera, pasi që komisionit nga rekordet e Guinnessit ju duhet gjithashtu një fakt pasi që si pas ekipit e Besnik Mullit ata nuk kanë mujtë me arë dhe me sjenë këtë fizikisht. Qëtu që këna një pa dhe provat e fundi që jënë të ubo. Okej, dhe thëtë u marë perimetri sigurisë dhe u liru hapsira për me bo testin final edhe me pa nëse Kosova po vendosin me librin e Guinnessit.
Thank you.